Në Why Not jemi këtu bashk prime time të shtunën në orën 9 të darkës si gjithmonë në radio televizionin ora jo në dashur jemi në YouTube, jemi në rjetët sociale gjithande kush ka dëshirë të ndjeki këtë emision fantastik bujrum, kënajsin të keni dëshirën të keni le të themi që Why Not i ka qënë gjithmonë benzia më gë, 6.000 benzine që të trejë zvarë, për duke qënë se sot, unë jam bërë pak futuristike, le të themi që Roza Lati sot ka ardhur me anjen kozmike të Gjoja Shtoksorit. Kështu që sot jam shumë lartë. Sa do me anjen kozmike që jam bëhuni gati, sepse të gjithë si jeni dhe ju shikuesit e dashur dhe ju që jeni këtu në studion time, do hipim të anjen kozmike e Gjoja Shtoksorit, apo jo Gjoj? Zonja dhe zotrinj, lini ripin e sigurimit. Yes! Why Not i sot është fantastik, premtoj të qeshura pa fund, kështu që bëhemi gati, fillojmë direkte me të ftuarin e parë. Ajde, ajde, qa bëhe tu në studion tonë, qëfar atmosfere. E, ju lutem, e rindi të lutem, më kap një plan të madhë me kranin, të shofim pak studion e Why Not. Geraldina Spoza ka bërë një super fund bukur. E falenderojmë shumë Geraldina Spoza që gjithmonë zbukuron studion e Why Not. Atere, tash jemi me të ftuarin e parë dhe... Duhet të kujdesemi pa tjetër për fizikun tonë, sepse përveç se duhet hajmë mirë, duhet kujdesemi për peshën e tepërt, duhet kujdesemi për masajet, duhet kujdesemi për anticelulitin gjithashtu, sidomos në vajza që i kemi mëra këto gjëra. Dhe për këtë gjë, kam ftuar një personazh që është shumë simpatik, do e ftojmë këtu në studion tonë, është i veçantë sepse është estetist mashkull dhe është i pari mashkull në Shqipëri që hap një qendër estetike. Kështu që, ftojmë në studio Elios Image! O zot, ishala Rezi e ka fikur mikrofoni momenti që të kam përcjellur unë ty Rubi me no, se mos të kam stonuar siper. Apo jo Rezi, thank you so much. Stono bukur, ha? E përsërita që ta gjoni, ta kupton. Elios, mirëserdhe! Mirëserdhe gjitha, faleminderit. Në Why Not, pas ke një buzëqeshje të papar, të buzëqesh fytyra si syt, ke parasysh si shpirti. Faleminderit. Po si e mërdi? Mirë, si ke shënë? Mirë, falimderit. Dhe shumë suksese, e mbanë gjallë gjithë dhe situata. Dhe jo me të këtu, edhe këshu në përdiqëmëri e të lagja e gjitha ndemi, mundohemi. I dashu si përshkon puna? Shumë mirë. Qëndra estetike? Shumë mirë. Atër është e veçantë, sëpse është një djallë që ka një qëndër estetike, se gjithmonë njemi mësuar me gra, me femra në Shqipëri, edhe është mirë, edhe di qanë pëlqenë në shumë, sepse për ne firma që mbi gjitha firma të ndjekin këto trajtimet,
duhet bën të bukura që t'i bie në sy meshkujve, kështu që duhet një mashkull që t'i trajtoj, sepse ai e di se si duhet jetë sa më bukur femra, apo jo? Zbret lart, po bra. Është më vonë një matematikë kështu. Vjen keq, tash i vjen keq. Si po shkon, sa kohë ka estetika? Unë u bëra shumë vite. Edhe kam pas edhe shumë të vështirë që të vazhdoj me femrat shqiptare që ta trajtoj gjithmonë anticelulitin. E kam pas me ofendime, me probleme, me qarje, sepse kështu ka nisur fillimet e mia. Pastaj evoluan kohët dhe pastaj doli çdo lloj gjë, Instagrami, çdo lloj gjëje dhe ne se kishim më problem, po me besueshmërinë time unë isha shumë korrekt në atë që bëja dhe kështu fitova shumë pikë ndaj vetes time. Mbi gjitha. Më e rëndësishmja, ti e kupton sa profesional është tjetri në bazë të CV-së që ka, ti ke studiuar jashtë për trajnimin e masazheve mbi gjitha në... Po, kam bërë një shkollë specifike. Në? Në Rusi, në Gjermani dhe në Zvicër, kote fundit. Oh, la la. Gjere gjatë. Po, më mirë të bëjmë një shkollë dhe sa të bëjmë kurse dhe gjera, sepse duhet ta mësosh mirë reduktimin dhe pompimin e anticelulitit. Aha! Dua të di, pse kishte paragjykim, Elios? Kishte paragjykime sepse isha çunë dhe nuk ishim mësuar të zhvishin. Ishin vetëm administrata, ishin vetëm drejtoresha dhe gjëra, dhe këto e ishin që vinin ndaj qendrës tonë. Dhe unë e nisa pak me problematika, sepse isha dhe çunë, na njërën pranorin, na njërën s'pranorin. Ti të pjesa masajit, ati celulitit? Jo, kam bërë dhe parukëri, pas te kalova ke masajet. Më mbrapa, u trajnova me dy që ishin të ardhur të ajo qëndër, më trajnuan pana jo loj benefiti, u fokusova shumë mirë dhe pas taja vash. Po, në Rusi dhe në Zvicër, qa shkollë? Aty kam barua shkollën, anticelulit. Për anticelulit. Dhe masazh relaksi. O, suki. Po, pra. Më the, ishin drejtoresha, administrata, kështu bankiere, goca bankash? Po, pa tjetër. Po, mirë më. Më vjen mirë, jo, është edukat në fundi që ta mbjer bash veten, po vinë më shumë këshu goca seriozet nga këto që janë veshura me këmishë më uniformë, se sa mund të vinë për shumbo vajza që janë më freely në ko, me ko më të lirë. Tani, vinë dhe këto të fundit, qa janë evolimet të fundit, po atërë ka qënë ko tjetër, e kuptonë Eliosin edhe ishin qik të reduktuar a gjërat, dhe e kishin qik problem, duhet vinë dhe menager që të më fusta në dhomë, duhet të konsultojsh me atë që uni është një mirë, kurse tani është qik edhe më këshu, se tani po lenë për plazhe goca dhe nuk e kanë shumë problem, po prapë e kanë dhe problem edhe në këto kora. Unë kam dhe goca që edhe në këto kora nuk më pranojnë, edhe kam dhe goca që futan, se ndoshta edhe kanë dhe problemet e veta. I ke duar të arta. Dikur se lë burri, dikur se lë i dashuri, ka dhe shumë të tjera. Ha, more. Që që ka dhe problema. Po mi, kush e ka më nalt reljevi në vithorë si pas teje, për shumë, gocat e bankës apo gocat e blokut? Edhe ka dhe goca banke, ka dhe goca blok. Ashtu. Të dyja. Ja, për shembull, në këto momente që po flasim, kemi të shoqëruar në LEDWALL një foto nga puna e Eliosit. Je ke këtë lloj aparati? Po, e kam. Kjo është aparatura që ngre rimodelimin e viteve dhe jep një pompim shumë të mirë. Në fakt e kam provuar. Në fakt e kam provuar. Seanca, është shumë e mirë. Po është e reja tani që ka dalë. E reja që ka dalë. Më fundi. Ndërkohë kemi rezultatet e trajtimit masazhit anticelulit. Pas seancës, 25 seanca. O vla, i bëke kaq mirë këto sa që unë u çmontova. Morane dhe vathët e... Po, vla. Ndërkohë këtu kemi prapë rezultate? Pa. Për para dhe pas, edhe e shikoj, po. Ti shikon aty e ke shumë mirë. Shife se sa i është formuar vithja. Ta një më falë, i gjoni qikë qunat aty që janë duke komentuar? Ora. I thonë Rudit, sa bukur pas këtë dalë Rud, nëse ju pëlqen vithja e rumbullakosur, ma të regoni pak me melodi. Anjer, si bëni, si bëjnë qunat ku shofin një vithet të rumbullakosur. Se do më punojnë me dru, dhe këtë duhet punojnë që i bin gjezit. E mbajmë aty, do më të regosh. Falë se unë vazhdoj, u qmontova duke parë punët e tua e nderuar. Tani, po më cakisje, punon me dru. Po, me dru bambuje. Me dru bambuje. Shkopat e bambuje. India i bërë. Po. Janë vegra që rimodelon trupin, si punë e duarve.
Okej, në fakt tani bëni drenazhe, po, ja këto janë që bënin drenazhe. Shish, doc, që bën është kolegja. Shish. Janë shumë të mira. Edhe diçka, një thirrje që duhet t'i bëjmë të gjithë audiencës, është që nëse doni të keni rezultat, duhet të jeni konstant. Apo jo, Elios? Po, dhe duhet edhe trupi duhet i mirë, dhe celuliti duhet mirë mbajtur, se nëse nuk mirë mbahet, është çik problem. Se nëse ke lënë shumë vite, edhe unë nuk kam çfarë të bëj. Kështu që mund të kaloj edhe në kirurgji, nuk është se ne mbajmë çdo lloj përgjithësie. Po, qëndron, qëndron. Un kam dhe goca që i kthejmë mbrapsht. Ka që më duen ato lek fare, kur nuk e bëj punën, e kupton? Ah, bravo! Kështu që është gjëja më e mirë. Më mirë të shkoj ke një dietologe, pastaj të vi ke mua, pastaj të shkoj palestër, kështu që janë zinxhir gjërat. Okej, okej, ja, më thanë, në zinxhirin e një trupi të mirë, ja kjo është ajo halka që futet Elios Image. Kështu që duhet të gjërat shumë mirë, sepse edhe njerëzit duan një informacion sa më të mirë. Elios, ti ke mbi 10 vjet që operon në tregu shqiptar dhe mund të më thuash cilat janë nga shërbimet që ke në salonin tonë të estetikës Elios Image? Unë kam dhe edhe parukëri se më ka gjel pak pjesa jo bosh, po unë jam më shumë ke estetika. Po duhet të... Unë jam më shumë ke estetika, kam masajën relax, kam traktimet e fityrës, kam baltën, temokopertën, liftin, gjërat estetika. Jo lazer dhe solar dhe gjëra, po kam gjërat, jam më shumë jam i fokusuar ke estetika, se për të kam mbaruar, dhe për të mbaj përgjësi më shumë. Bravo, bravo, dhe ndërkohë që ti fleti dashur në LED wall mbrapa, unë shikoj e... Po, ky është modelimi brakut Indra Nash. Si quhet? Indra Nash. Indra Nash. Indra Nash. Ingranazhin e dim në cërë, ingranazhin janë besuam. Ingranazhin. Më duke se më duhet të vi në estetikën të ndë, sepse këto Zvarovskit s'po më rrinë dot. Pa tjetër, pa tjetër. Pase kjo hynë dhe këtë trupat që janë rimodelimet të mira, nuk pun hynë në zdo loj barë. Elios, i mendojnë se më kam nevoj për shumë për të ardhur aty për të bërë një trajtim, në shif njerës është momenti? Je mirë, po prapë duhet të vishë sepse do të rimodelojmë. Nuk e di si je me celulitin, nuk e di si je me këtë, nuk e di si je me ansoret. Shife shkrujet a ime. Ore, kështu me roba je mirë, po varet si je, si du të vishë ke qëndra. Zdi u, po prisja, më marvria një kompliment. Po je shumë e mirë, shumë e mirë, shumë e mirë. Kam një pyetje që e kam une dhe banda. E kemi shumë të rëndësishme. Qëfar kërkojnë më shumë të ngrejnë femrat? Edhe gjoksin edhe vitet. Ne i bëjmë dhe gjitha. Okej. Po pra. Edhe gjoksin edhe vitet. Se ngrejet edhe gjoksin. Po ngrejet. Po ngrejet, po gjoksin është pak më problematik. Duhet të rishke koka aparaturës. Kurse edhe vitja, po normale. Janë të dyja që duhet të rishë të ti shofës dhe gjithë kohës. Ka dhe problematika. Se vërtet më duket punë shumë e bukur, po ka dhe problematika. Shife kapilarët, shife ndamarët, shife në varigët, shife gjithë dhe gjithë. Pa tjetër, sepse është tomë, gjitha muajtë të torqës. Jo vetëm vaj dhe kremë. Tani, unë kam një pytje shumë të rëndësishme. Arrin t'i ngresh mjaftushëm dhe sa seanca duhen, apo sa më shumë paguash, a ishë më shumë ngrije? Sa më shumë paguash, a ishë më shumë ngrije. Ashtu, e? Për normale. Për t'i ullur? Për t'i ullur, ne s'bëjmë ullje, bëjmë vetëm ngritje. Kalojmë pak të këpjesa e baltave, kjo anë tjetër e estetikës Elios Image. Ka balta me qumësh, ka me arkokosi, ka djekse, ka me latek. Dhe ndërkohë shoqërohet dhe me video, kjo vajza pas ka i super trupi. Ka i super trupi, kjo bëhet non stop palester. Kjo vajza. Nga klientet më të mira. Kjo është balta dhe djekse. Balta si quhet? Balt djekse, djekse. Me spec, me... që djek toksinat e trupi, djek uret e trupi, sepse është me temokopert. Lyhet dhe futin në temokopert dhe mbahet gati gjysmore që edhe ne ta kemi punë më të letë. Më të letë. Sepse indet djamore dhe kapsula duhet të zbuten më shumë, si punë e një brumi që bën... A, është të dhe. Që duhet zbuten më shumë, sepse nuk ka rezultat nëse nuk bëhen këto gjëra. Ndërko, kjo që po shikojmë tani në foto, në LED wall, është... është koperta, është për dopsim? Po, kjo është për dopsimin. Që futesh, më shtilesh, me qese, dhe në bashkë gati 30 minuta që shkrejnë kapsulat e anticelulitit që puna të bëhet me mirë. Nëse kjo nuk bëhet, celuliti nuk bëhet.
kështu që duhet proceduar me këtë. Duhet proceduar. Mbas kësaj vjet një xhel lifatik me fasho intranazhi, mbas kësaj rimodelohet me krem IDEX dhe me vaj IDEX, pastaj vjen elektrodat, pastaj bëhet dora, kështu që ka goxha punë. Si punë një pallati, që do arkitekt, do elektricist, do shumë gjëra. E po mirë. Se nëse nuk bën shumë gjëra, nuk bëhet asgjë. E mira është edhe ti kapi në kom, ose alon vetën shumë shumë për shumë kohë. Duhet të rimodelohet gjithmonë, si dimër dhe verë. Po në verë nuk duhet të bëhet ajo se ka një fluks të tmerrshëm që edhe duart edhe gishtat kputen në një herë. Unë i kam dëmtuar disa gishta. Vërtet? Po pra, nga intranazhi janë. Po si ke gishta tani? Po më mirë i kam. Po një herë më thyk këtu, ngeli kështu. Rota. I mam. Atëre, çfarë paketash mban tek salloni jot? Paketat. Un jam dhe më i lirin Tiranë, nuk kam mbajtur, na që kam pasur flux, edhe kam mbajtur edhe paketa shumë edhe shumë të lira, e kupton Elisin. Okej, ku ndodhet? Ku ndodhet to salloni? Mund të 21-shi. Mund të 21-shi, tamam. Te Osla. Oh, që ka fix. Po pra. E keni çun lagje. Okej, patjetër duhet kaloj dhe unë dhe do bëj në një paketë. Si janë paketat? 1 mujore, 3 mujore, 1 vjeçare. Edhe 1 vjeçare. Po mirë, të vim VIP-a kështu? VIP-a? Patjetër. Kë ke patur kështu nga VIP-at? Ingrid Gjanin, Inisin, Jessica Ndojan. Okej. Okay. Edhe VIP-at të tjerë. E Jessica Ndoja ka qenë këtu në studion e Why Not, ajo ka një trup fantastik. Ka super trup, ka edhe prap për të trajtuar. Duhet mbajtur konstant trajtimi gjithmonë. Si që shko në palestër, duhet bërë komplet, dhe kjo. Komplet, zinxhir, komplet. Dhe me atë rast edhe relaksohesh në kohë që masazhosh. Sepse trupi duhet të jetë sa më i bukur. Apo jo, imazhi duhet të jetë sa më i bukur. Veshë duhet të rritë të bukura. Gjitha. Elios, çdo punë ka konfliktet, ka përplasjet e veta. Unë do doja dija nga ana jote. Ka ndodhur të kesh patur ndonjë konflikt për shembull gjatë punës? Me ndonjë klient ose me ndonjë kolege. Ti këtë nga veriu, tha pse ma ke bërë gruan ta. Pse ma ke bërë gruan? Po. Po ti isha ginekolog. Dhe po ta trajtoja këtë punë, thash, ti do ta mbaj fëmijën në bark, aty pastaj ndoti ja 1 minutë dhe më dha dorën. Vlla tha, vazhdo hesta se që nge fuqishëm. Okej. Nesë si nga Vlora, pse ma ke punuar gruan, unë nëse si e mora. Po shqyqyr zotit që sqarohet Shqipja, shqyqyr zotit. Të këto vipet që t'kan ardhur të qëndra estetike futë edhe Rozalatin aty. Po më pa tjetër. Do vijon. Pa tjetër. Do më ngreshi qik vite, anë dhe njënë nuk ka nevoj se i kam grejt vetë. Po më në për t'u hajdu të rimodelojnë, nuk të bën kesh të rimodelojsh. Të rimodelojnë? Oh, nuk kam nevoj? Nuk kam nevoj. Aman, so vdes për qik drama. Por shqyqyr zotit, e di njerëzi që unë jam goca humoristes dhe ajt më. I dashur Elios, jemi në mbylljet intervistës bashk. Po patjetër. Më vjen shumë mirë për vullnetin që ke, që atë që ke dashur ta bësh, përposo tregut shqiptar, edhe të përçash një treg, t'jesh i pari për të bërë diçka është e vështirë. Po do të që të kopjojnë mrapa? Po s'bëhet lavë që më ka kopjuar. Unë e ka futur në seriozitet dhe prapë më kopjojnë shumë fort. Bëj një gjë, ma bëj një gjë. Bëj këtë, ma bëj në atë, po nuk janë si mua. Se në ato më ndonë si janë ferma, po nuk e kanë teknikën time dhe forësën time ose trajnimit që kam marru unë. Kjo është komplet menaxhimi i gjërave. Qëndron, kjo qëndron. Është një shprehje bukur që thotë, mund t'i marrësh ingredientët, i vjedhësh ingredientët, po prapë nuk është e njëjta salcë. Po pra. Kështu që është ajo dora e mjeshtrit. Dora. Të ka rastisur që mund të kesh patur punonjëse, që mund t'i kesh dhënë pak nga zanati ose i ke parë mrapa që kanë hapur estetikat të tyre? Po patjetër, është një njeriu im që kam pas një lidhje të gjatë, kemi pas një lidhje dhe sot ajo ka hapur sallon dhe punon. Edhe ndoshta më konkuron te pjesët që un kam. Do të më kontakton edhe njerëzit që un kam. Po patjetër. Ish partnerja po thua. Ish partnerja. Se kemi punuar bashkë gati 5 vite. E, kur ta bën joti, s'ta bën njeri. Kur ta bën joti... Joti ta futë sot. Joti ta futë sot. Sa thua? Obra! Ajë, qëketi, do vi unë aty ta shof njërë salonin me sytë e mi, se ta një që mora vesh, kur thanë këtu të ora ka ardhur Eliosi, dhe do e kemi në Why Not Eliosi, I was like, derë në hapur, qa bën? Gre vithet, u, derë në hapur! Pa tjetër, ta marrë vesh gjithë.
I dashur, do thuash diçka në raport me bulizmin, diçka në raport me sulmin, sepse unë shoh që ti je veçantë në profesionin tënd. Ne shqiptar prap sulmet janë të shumë të përfolura, edhe te femrat, edhe te meshkujt. Un ka raste që marr një mesazh, a më do ma bësh këtë direkt? Ha. Kështu që unë kam klientë, s'mund të bëj tani se po ti isha marrë me të gjëra duhet të kishe në anxhesi që të prezantoja, po un jam estetist, kështu që prapë është e përfolur, ua, pse ka celulita ajo. Po ti duhet ta trajtosh vetë, po se trajtove vetë. Celuliti është jashtë problemi, trupit, nuk është ndonjë çështje. Është problemi i gocave që nuk e trajnojnë vetë, sepse këto harxhojnë në klub, a mund ta përmes, harxhojnë në klub ku sekondon një këngëtar se po përmes emra dhe nuk harxhojnë kur është një ofertë e zëm 300 euro. Dhe nuk shpenzojnë. Ku harxhojnë 300 euro një seancë apo? Jo, 300 euro një paketë. Një paketë. Harxhojnë në një natë harxhojnë nga 3000 euro dhe ku vin puna për kënë, ne nuk jemi të vlerësuar. Kjo është gjithë gjëja. Kështu që shkon që shkon dhe harxhon duke pirë, më mirë harxho për shëndetin. Harxho dhe për veten tënde, çfarë do më bësh ti mua? Po unë jam nuk bëj kirurgji. Nuk jam skerti që bëj kirurgji, jam Iliusi që bëj anticelulit. Elios, kur isha në Maldive, bëja shaka, edhe po më diskutoni në disa turistë aty që we like happy ending in massage. Si e koncepton këtë gjë, se është një lloj fenomeni ky që është bërë problem? Asnjëherë s'e kam dashur ta kem këtë proces. Edhe njëri që kam provuar, e kam testuar një puntorën time bashkë me një shokun tim, zotuat për mos emra, dhe ku erdhi puna, unë i gjeta në lokal kështu kaluç. I thash, ora, të kam marrë për punë, apo ke arë për të bërë kaluçe në për lokale? Shë! Po, dhe nuk e kam, doja ta bëja dhe me meshkuj, po jam më mirë me femra dhe jam më rehat dhe nuk kam problematika. Problematikat mund të bëhet në një buri gjelos, ose mund të ketë një të dashu gjelos që s'mu të aprekun, mund të aprekin gocat, kështu që këto gjëra zgjidhen. Kështu që këto gjëra nuk i kam dashur ndonjëherë ti ken. Më mirë pak lekë dhe kokën një astik rehat, se sa të kesh problematika më mbrapa. Bravo! Kështu që jam më mirë. Elios, kënaqësi që të kisha në studio. Që ke shumë solar. Kënaqësi që më ftove dhe shumë suksese dhe të jesh e njëjta siç je. Faleminderit shumë i dashur. Kemi një përshëndetje për ty nga banda e Why Not. Go! Jemi në Why Not dhe është momenti të falenderojmë bashkëpunëtorin ton hidrosanitare Teroli. Formaqua, kryefjala e inovacionit me shumë dashuri nga Italia në Shqipëri. Personalizoni vaskën tuaj sipas preferencës, të disponueshme 60 nuanca, 34 dizajne. Garancia është 10 vjet. Teroli është krijuesi i tualetit të ëndrave tuaja. Bashkë me dhjetorin, vjen dhe babagjyshi viti të ri dhe ku zbukurohet më bukur se sa me Terollin. Jeni të mirë pritur në showroomin ton në rrugën e Kosovarve, Palati Melrose. Terolli, lideri juaj ideal. Tani jemi në zonën e nxehtë, Why Not? Tani bëhuni gati për të qeshura pa fund, kam kënaqësi të madhe të ftoj në studio një super femër. Ajo është superwoman, sepse e dua fort për karakterin e fort që ka, për këmbgulljen që ka, për talentin që ka mbi gjitha dhe spontaniteti i saj. Ajo ka qenë moderatore, është aktore, komediane, producente, sepse ka bërë filma, mbi gjitha, po e kërkojnë shumë, është duke u mbajtur një radhë e madhe që ajo të bëhet dhe menaxhere e VIP-ave. Kështu që, ftoj në studio Rudina Dembacaj. Me zi e kuptova për këpë flisje, këftove në studio.
Sa fjalë bukura. Tani për tjerë ti hesh këto syze të shofë se je bë shumë e mirë zemra ime, po që të shkon kjo stili këshu, like, si zonjë, like boss. Si zonjë, ja. Si zonjë boss, boss zonjë. Boss zonjë. A, thuet këshu? Boss zonjë thuet shqip, po. Pa tjetër. Një se gjerë, oza, shumë krejtësi që rikthehem në Why Not, bas ka që kohësh. Super publiku, bravo të qofë dhe për bandën, ha? Sepse pak emisionet televizive kanë ngelur me bandë, që është një është i super gjetje, dhe me thënë, nuk i ikën kur më e bandë. Vetëm bandës nuk i ikën moda. Pikërisht, pikërisht, edhe në fakt... Gjunat, kemi plot për të folur, më pëlqen që ja aktive. Prodhon, qoftë në art, qoftë në film, ja aktive dhe me lokalin, ja aktive në rrjetet sociale, gjithandej, fotot e bukurat, kuruara, në fashion. Përpiqem. Personalisht, më pëlqen shumë progresi, dhe them progres dhe vetëm progres. Dhe kushon njerëz që janë më mirë se vjet, gjithmonë më bëhet zemra mal. Kështu që Rud, faj Zotit nuk na ka. Dhe më mirë se par vjet, kështu që zemra ime. Faj Zotit s'na ka ikë dëshira për ta majtë veten më të mirë, kështu që. Edhe vazhdojmë kujdesem. E, po kjo, e... Rrëmë, si po shkon Klanifornia? Flasu njerë për Klanifornien. E hapim me një dashuri shumë të madhe, se unë jam dashuruar me Klanifornian. Êshtë vet profesioni që pa cili nuk rrihet. Roza, unë e provova që të isha në formatet të tjera, po asë njëherë nuk kam djerë knajsin që mjep një show humori, se aty është lëkura ime. Po, ja kemi dhe fotot ndërkohë që është faqe në Ledual. Po, mendoj që, jo mendoj, po e them këtë me shumë krenari që Klanifornia për mua është antistresi më i madhi të gjitha gjërave që bëj. Ha, po. Ka kënajsie mund tjetë. Do me thonë të bësh publikun të qesh dhe të knaqet nga ekrani, po ju vetë aty në backstage, në prova, në përditshmëri? Po, ndoshta nga përditshmëria është kjo arsyeja pse ka shumë harmoni dhe show, sepse përditshmëria është ajo që e qonë e finalizon në fund të javës një show. Dhe ne kemi kimitë jashtëzakonshme me njëri tjetrin, jemi shumë miqë dhe kam gjetur shumë ngrohtësi, sepse unë jam paka shumë e fundit që jam futur, jam në grupin e tyre, Quna dhe Cubi, edhe në Cubi është gotës përveç meje, kanë kohë që punojnë bashkë dhe kam gjetur një atmosferë jerë zakonisht të ngrotë, jemi përshtatur shumë mirë, është vërtet antistres. është vërtet, dhe ne i përshëndesim të gjithë bashkë me Turin, Tur Hyska. Turi pastaj është qershia mbitor që ja del të menaxhoj ka shumë njerëz bash që se cili prej tyre ka perandorin e ti në kokë. Po, dinamizmin e vetë dhe si shtotë Rita Latit, keqë mamaja, nëse njerëzit normal ka një dras mangut, artistët ka një dhomë gjumi mangut. Një dhomë që vuj fa. Që bravo Turi që meresh me gjitha ta artistë. Do artist ka dinamizmin e vetë, për shumë kush është që në prova u lëret më shumë. Juli u lëret për shef, pra nga hiqi, kur jemi duke biseduar për një gjë, për një numër, për një tekst caktuar, a i thot një ndërsa në debat, më shumë u lëritës kam përshtypjen që është Albano. Albano, e duam fort edhe Albano, një duar të rokitje. I të meshëm, se të ranë shkopin të jetë a ime, për këke dhe bules? Ranë vega. Të ranë vegla, pëse të ranë vegla t'i ndërruar gledi? Kapi mërë ato vegla petore! Kapi se fa ato! Po më korekt t'i këshu me orare, kush është? Në përgjithsi janë korekt të gjithë, po do veqoja Julin dhe Visianin, që janë edhe Behari është shumë korekt. Gjithë korekt jemi përveç Olsit, i cili është pak shu, ka një problem me gjumin e mëngjesi. Jo, zemër, e duan fort edhe Olsin. E po, i qik intensiv Olsi të ashi edhe jetën e ka intensive. Pra ndaj edhe është i mirë kuptuar nga të gjithë ne. Dhe ndërko, diçka që ne do donim të ndanim të gjithë së bashku, është kërkesat e larta që ka Rudina Dembacaj, që ta marim për menagjere. Ka një frym biznesit papar, i bje straight to the conversation, anglisht bje direkt të futet në tem,
Si është puna, zemër? Kjo nisi, dhe me thënë, nisi nga një kolegu im, ti propozimi, duke qënë se... Po më dëgjon të për dillet të ndryshme, Roza, unë nuk kam pasur pik nuhatje për biznes. Nuk ka lidhje se unë jam e prerë për biznes. Unë zdi fare të bëj biznes. Brënda asaj që bëj mua më duket artë. Edhe restoranti, Kormeo, më kam suar që për para se të filloj të bëj një artë, duhet bëj për para ca logari. Po, tashi 3 vjetë Kormeo, ka bërë të vetën eksperienca. Edhe mendoj që im shoqë më ka ndihmuar shumë në këtë pjesë, sepse nuk kam qenë kur tip letrash, po vetëm idesh. Edhe bashkimi jonë e ka forcuar më shumë edhe aspektin tim biznes. Woman, le të themi. Dhe duke patur dille të përditshme, një kolegu im që s'du t'ja përmend emrin, se ndoshta nuk i vjen mirë, do me thëmë përja thash emrin, më thaj që pse s'më merë në menaxhim, sepse kam nevoj vërtet më ftiloj qik, më qot dikut bëjt ca foto, bëjt të më mbyllë ca kontrata, se s'kam nerva. Ha, edhe me e shi të shtrejnë, se ne pra të po vujmë gjithë, në shesin një qik shtrejnë. Po të shi, normal, se shi po shiten, kur artistët po e prishin pak vetë pazarin e tyre. Sepse nga pazarin me sojzave kuptohet, po kontratat e tyre, reklamat, promovimet që bëjnë, po e dëmtojnë veten dhe tregun pa e kuptuar, duke qenë se nuk kanë nerva dhe nuk janë të prerë për këtë gjë, japin një përgjigje... Shkurt. Po, ta përcjellin tjetrin, por realisht, unë mendoj që ka munges menaxherësh, artistësh në Shqipëri, ka shumë. Jo vetëm nga ne aktorët të jerë që s'bëhet fjalë, po me zi ka dhe këngëtarësh. Po, është e vërtet, këngëtarët jo kanë vllajin, jo kanë kunatin. Po, jo burrin, jo nusën. Po. Edhe është kalin nga nevoja që e bëjnë familjarët, por realisht duhet këtë profesionist. Unë do u asugjeroj atë rinjve të publiku të ashohin në të ardhme si profesion. Ja, për shëmbu, po të bije telefoni, je menagerja e Roza Latit. Pa. Edhe po të merë një kompani të brëndshmesh për mua. Edhe të thotë, duam Rozën për imazh të kompania jone të brëndshmeve. Si du i përgjigjesht i zemrë? Vjen mirë erë që ke zgjedhë personin e duhur. Le ta fillojmë kështu. Sepse të brëndshmet nuk mund t'i... Reklamoj unë. Pastaj do i them sa do shfrytëzohet imazhi, ku do dali, sa do dali, mjafton. Nuk pranojnë kontrata me më pak se 2 vjetë, sepse imazhi normalisht kur zhvishesh është edhe pak më delikat. Kush do e bëj konceptin, sepse koncepti i vërtet nga koncepti vulgare nda një fije shumë e hollë. Kush do e kuroj imazhin, ku do jenë këto, ku do jenë ato, qatë brëndshmesh do i zgjedhim ne. E kështu. Edhe leku letër pastaj. Ashtu, ja gëzuar me Rudinën, gëzuar zëmra ime, mirë se erdhe në Why Not. Unë e hapa që parë me bandë një, kështu që kam gati. Okej, në gëzime o Roza, me një burë dhe një bebë pastaj. A, të lumë të goja! Ne vajzat Roza, tashi, unë jam grua nga statusi, se jam nën, po vajzat dhe gratë, por sidomos... Kur je vajzë, mjafton të sa je pa bërë një bebe, ke akoma, dhe vëthën të endina të nevojen edhe ke shumë dëshirë. Por është shumë mirë që ti do kesh një bebe basi karriere ka ishtë bukur që ke patur, gjithë të vita. Faleminderit shumë. Do ketë ku do frymëzohet bebi. Unë këtë si në fytë se du në të vinë prapa ta, se po bëra baby, unë do mërë me baby, në dhe s'do vinë në Why Not, në duket. Jo, jo, s'ka gjë, ti dojlesh baby në aty. Me në karoca aty, kur të vinë, më su mërzisni, duar të rokirësni, pra ta mamë. Shumë dinamik publiko, bravo. Rudina, kalujmë pak të këfilmi Dashuri dhe Turbulenca. Pa. Flasim pak për këtë film. Kënaqësia, ti kam përshtypje se ke komentuar dhe ke folur gjithandej, po jep një prononcim dhe për Why Not. Filmi Dashuri dhe Turbulenca ka qenë, ne kemi thënë shumë shpesh, një dashuri pa turbulenca. Ajo e jona. Ka filluar
me shfaqjen e teatrit me regjisorin Kiço Londo, më pas ishte propozimi Gentit që ne Genzenelaj që ne ta bëjmë filmin me Papa Dimitri Production. Unë mendoj, unë kam patur pritshmëri më të larta nga filmi, sigurisht, sepse doja që të realizoj si që kisha unë kokë, po unë nuk jam regjizore, pa. Dhe filmi do realizohet si që ka regjizorin kokë. Unë do, asnjëherë nuk kam qenë 100% e knaqur nga puna ime, pavarësisht se dashuri dhe turbulencë ja ka arritë. Je shumë kërkuese. Jam pak, po, jam kërkuese. Tek vetja jam kërkuese, se me të tjerët, shpeshherë knaqem, kënaqem edhe më shpejt se ç'duhet nga puna e të tjerëve, sepse mendoj që bashkëpunimi është më i rëndësishëm, fillimi i bashkëpunimit, pastaj e mbaron gjysmën e rezultatit. Por ja arritëm qëllimit, un do ta quaja një super sukses, sepse ishin filmi i parë shqiptar pas pandemisë që kthyem të gjithë njerëzit në kinema dhe kjo ka qenë krenari e jashtëzakonshme. Planet e mija është film tjetër që nuk ka lidhje me dashuri dhe turbulenca. Okej, okay, pra po vjen filmi radhës? Nuk po vjen kaq shpejt, sepse duke qënë se dashuri dhe turbulenca u bë në ko rekord, unë mendoj që duhet t'i japim pak më shumë ko një produksionit të tillë gjigant si që është filmi. Është në plane, po diskutohet akoma për skenari, në momentin që baron skenari është mbaruar gjysma punës. Por kam piketuar edhe bashkëpunëtorët. I ke piketuar? Kush do jenë bashkëpunëtorët në filmin e radhës? Nuk e zbuloj dot. Nuk e zbulon dot? Nuk e zbuloj dot se thonë që është ogur i keq, edhe pse nuk besoj hiç se këto budalliqet, po mund besoj personi i cili. Okej, okay, që do i mund ta përmendosh. A janë artista që i duam të gjithë? Po, patjetër. Janë humorista? Ti do më bësh ta nxjerrë emrin e shoh. Po, janë humoristat më të njohur dhe më të kohës. Oh, okej, okay, fantastike. Do presim diçka të bukur pra. Patjetër komedi, sa unë nuk di të bëj gjë tjetër, kështu që. Më mirë zemër se jeta është vetë dram. Po. Pak të flasim për Shqipërinë dhe të gjithë të rinj që po duan të ikin, të japim pak motiv të rinj. Të gjitha ti bëjmë për të qeshur. Progres, progres dhe vetëm progres nisi kjo intervistë dhe kështu do përfundoj. Lum goja, Roza, faleminderit. U boft më e mira. E dashur Rudh, ti the vetë që jete humori, gjithjetën do bësh humor, një detaj i vogël, jo i vogël, po do thea një detaj goxha i rëndësishëm, është që ti imiton shumë bukur. Pa. Do me thënë kusht të si imitatore kam filluar karierë. Kusht të një në ekran, edhe në tavolina shoqërore, ti e imitatore e papar. Ne kemi përzgjedhur disa figura, që gjithashtu i ke imituar dhe në skenë, disa të tjerë nuk i ke imituar në skenë, po dua që të na imitosh në ditët e përditshme. Unë do vesyze tani se kaluam në rubrik tani në këto momente. Okay. Banda ju lutem tan-tan, se futemi tek imitimet. Rudina Dembacaj, të lutem, a mund të imitosh për Why Not? Grida Duma. E dashur Roza, ti duhet besosh të vetja jota, sepse energjia që ke ti tek vetja jota duhet të transmetohet e të tjerë. Dil para pasqyrës, atje para pasqyrës dhe thuaj vetës, du shumë, du shumë. Amazing! Kalojmë tek figura e radhës, Alketa Vejsiu. E dashur Roza, ti e ke parasysh apo jo që kur të kemi ftuar neve këtu në televizionin Klan ti ke qenë i promovuar apo jo? Është ogur i mirë kjo skenë, nëse ti del te kjo skenë do të ecim mbar gjithë jetën tënde, okay? Okay, vera është kështu vera. Më fundon të më një. Je papar Roza, ke një energji të papar, nuk e di, domethënë do ulemi ndonjëherë do rrim për ndonjë projekt, ndonjë gjë. Hajde dalim. Në skenë. Kem drejtën, unë Alketën kam bashkëpunuar, isha pjesë e projektit të tyre në fakt, tek Peter Pani, edhe pashë këshu një energji të frikshme të Alketa, dhe jo, realisht është, ka një energji vërtet të frikshme dhe bravo i qoftë për këtë, pa përsisht se herë pas herë mu edhe mereshin mend nga jo energjia. Por që e karakterizon ajo energji. Ka shumë vite në skenë, Alketa. Do energji ta përballosh. Atëre, kalojmë në figurën tjetër. Tek imitimet,
Josefina Topalli. Po me zonjën Topalli janë mësuar publiku tashmë. Kjo është për nostalgji, për ta imituar për nostalgji. E dashton Roz, unë kam hek dorë prej politikës, sepse politika është e qelbon. Politika, një gjo, nuk është e keqe politika, njerëzi që e bajnë politikën janë këqi. A mund të rrisha unë politikë më i Roza Lati me Lulbashën? A i thot që 2 plus 2 bojnë 8. A kishe mujtë me nëjti? Në rubrikën e imitimeve, Rudina, të lutem imiton në jetën e përditshme Gent Zenelaj. Harud, ku e të shku? Se di lale, më ka të shmen lale, s'kam ko lale, nuk ka shu lale, kaluat e rruga, skandal lale, nuk e di lale. Është gjithmonë një stasë. O, bo, pritë me morën telefon, kujtë të shku, minon? Qa ka, këpse për Roza Lati? Alo, po, hame thashtë që kishtë se më treme. Roza, po, zemër, po, ma si dhe kafe të lutëm. Edhe isha lale, më kanë shqetsu lale, është ajo lale, ka trafik lale, du me ikme tu në durs lale, tu ka trafik tu, është gjithmonë. Në stres, është gjithmonë, Korça, Genti, do them një detaj për Gent Zenelin. Genti, disa vite resht, feston të vitin e rinë Korç. Dhe kur këthe hej, gjithmonë ankohej. Lale, gjonat e vogla, kariket e vogla, unë si elefant, ku me hyja ty mre, lale, në gjonë e vatet, tu fut kësho, minon, tu fut kësho. Bobo, o gënë ti thoshon, po mirë, pëse shkon, a ke që dhe e tjera, a ke se në korë që bëhet shumë pukur, ke lezet me shko, po lale, sa të vogla, ato kariket kësho, s'kisha ku me hy, e gjithmonë në në këtë trajnë. E duan fort, edhe jeni një kombinimi papar. Është nga shok të mi më të mirë. është vërtet një shok shumë i mirë. Okej, dhe që mos t'ingeli hatri personajëve që Rudina imitoj, sepse ne e vumë në pozicionin për të imituar, duan të imitosh the one and only Mark Frokun. Okej. Okej, sa i rëndë pas ka dalë tu. Dhe fotoja. Marku, po në qa momenti e do se me Marku një najse 4 ore, kuptonë. Në një moment serios kur t'jep një këshill, në një moment kur s'ka nerva. Jo, Marku ka i problem shumë të madhë kundrejt meje, se mendon, jo mendon, po ka shumë drejt që unë nuk kam shumë durim. Dhe për këtë pjesë përpiqet që gjatë gjithë kohës më flasë, edhe në thotë zemër. Me shpërthyja krejtë këllaj. Po që të gjenë me zemër me numru dherë në 10? Jo me dherë në 10 s'munë është ti, numra me dherë në 3. O nuk dalin plumat ishti si ju bjenë ti njerëzve, moj, ba, ma diplomate, he bu njerëzë së gjenë gjo, ma diplomate. Po kur e merë në telefon, për shumë dhe thua, nuk kanë artë lokali këtos, kanë artë pjatat apo skartë. Jo, nuk e përfshi Marku në këto, gjëra se me lokalin merën vetëm unë, Marku është një klient shumë i mirë, dhe maksimumi që merët me mirë mbajtjen, se mu me mra tavanin kokë të veri. Marku vërë edhe goshtën që ka devijuar pak, dhe unë nuk jam detajiste në ambjent, sa jam vetëm të ushimit, të organizimet, dhe kemi Marku për këtë sektor. Po kur jam e tensionuar, gjithmonë thot që zemër, që të soj herë, që po pinë? A pim në i gjo, që të soj herë, ta në regulohen, gjitha do regulohen, këtë gjitha do regulohen e ka gjithë kohen. Këshu duhet jem gura, do regulohen. Këshu duhet i kemi partnerë. Unë dhe po, gjitha do regulohen. E do, pak të në fjalla mirë me qetsuit qik për momentin. Po, është shumë i qetë dhe kjo më shdash kjo loj balancën jetë. Pikërisht. Dhe nga personajët në rubrikën e imitimeve, duke qënë se imiton shumë i Veriun, dialektin e Veriut, a bënd të lutem të imitosh dialektin e Jugut? Roza mami më shka Flora. Ha! O, që kombinimi frikshëm që e. Edhe, fakti që isha nga Lezhë, pastaj shkoja në Vlorë, normalisht kjo më ka ndikuar të imitimet. Edhe të dialektet që ti përvetsoj më kolaj. Po, u tezja ime më
kritikon gjatë gjithë kohës, a unë kam pak fjallor eksplicit. Eksplicit, të. Sem pak fjall këshu të papastra si pastezes, po unë mendoj që ato fjall janë fjallor, së është e problem. Ha, ashtu dhe. Qështë e ke gojë në ashtu ti, maj? Jo tëm të kam mësuar, o jeta i flet këti fëmije tja si flet. Mami, dhe, po që ti flas, po e është 35 vjeqë. Ta një dojë flas, ti kishe folur që më gjesë. Po, po, që sa ba. Oke, okay, shumë mirë në dialektin e jugut, dhe tani kaloj qik të dialekti veriut, ndo një gjo e veçan, ndo një gjo eksplicite. I vejmë bipin, bipin e Rudina. Po, po, i vejmë bipin. I vejmë bipin. Po ja, unë kam një shpreje, kur nuk di ditë shka, për shumë, më pysin, ku është kjo? Shofi, e rëthëm, po ku i s***a në anë? Për Rudina Dëmbasar! Më falë, më për fjallon. Je madhe zëmra ime. Dhe nga rubrika imitimeve dhe pak bashkë bisedim këtu, tani në këto momente, në Why Not, do futet gazetari që kemi në studio. Po, e kam parë, zotrim. E ke parë? Pa. A, Gjoja Shtoksori. Unë sot në lukun tim jam bërë vërtet si futuristike, pa. Kam ardhë me anjen e Gjojt sot. Kam ardhë me makinën time. Kështu që bëjmë gati në Why Not, ftojmë Gjoj jashtë oksori! Yes! Sa mirë që më morja një në rozë, se kam një javë që fshijem nga gjirafat franceze. Të gjitha që thonë, qa bëndi me gjirafat holandeze, je suis real, je suis, we want you, i thash, je don't care, je have Rudina në studio. A, shtu dhe! Je shqyrë! Je shqyrë! Të pyes, kam diçka me shumë rëndësi, të kanë kënduar në njërë këngën, o Rudina, ti pse më le, ti më futet, edhe të gjatë në dhe. Pa. Shumë. Pa. Pa s'ka nënduar është. Pse ti me ndonë se s'do i kishtë nënduar? Po Roza Rozina mua për shumë, qelin të rëndelina. Pa fund. Gjithë fëmiria. Rudina, do pranoje të bëj një reality show, Keeping Up with Rudina, ku vazhdimisht në show do shfaqeshin edhe ish partnerët e tu. Pa mu s'ka më sërojë problemet shfaqen ku duan. Të një dojë qmimi për këtë reality show, apo? Do ishte shumë i shtrejnë, pa tjetër. Sepse ajo do shumë të rezi, e kuptëm, pa do e kësha bo me qef, vetëm për shumë shumë lek, se për ndryshë nuk kam nerva. Ma? Po dolin nga shpirtit, ma? Cila shpreje të përqenë më shumë, një bie një mingrien, apo kur anqa më së pafsha? Një bie tre mingrien. Ha, oke! Tuaj të vërtetën, është mërzitur Alketa Vesiu kur e kemi tuar më seksi se sa jo është, apo i është bërë qefi ka thënë, shqyrë po ma bërë njëra? Tani, ti falim diri tjerë që duke më seksi, se unë vetëm për këte kam bë, me kap këtë kompliment. Nuk besoj se është mërzitur, ja. Alketa ka shumë vite në ekran edhe imitimi është kur e vlerëson tjetëri. Nëse nuk ke asiloj vlerësimi, së bie në sy fare, kështu që kur ti imitoj, do të thot që të kam parë dhe ke diçka. Prandaj ti imitoj, nuk jesi në temë. Jesi një gjiraf për një film. Pa. Gjiraf afrikane. Po të bëheshe kryeministre për një ditë, cila ishte gjaj e parë që do bëje? Në rastin tënë, ta japim dhe mundësim për një javë. Do bëja rrugën Tiran-Lezhë, ma angri shpirtin. Unë janë shumë lidhur me qytetin tim të lindjes, edhe akoma se është bërë një autostrad e Mirëfillt. Ndërsa, kur shkoj në Vlorë të Daja, shkoj më shpejt se sa në Lezhë. Direkt atë rrugë do bëja. A, okej. Shpresoj që të kesh të kruaj të ndo pak mëndjen e atyre që e ka në dorë këtë gjë që t'i apë në drejtim. Që sa të bëhet rruga, unë për të presë sa në barë e misioni, kam anje në kozmike jashtë. Edhe i ikim këshu. I ikim, marim dhe rozën se është fikë sot. Unë sot jam timon. Okej. Për shëngjin. Direkt. Direkt. Gjoj, ashtë oksori, falim dhe rëshu. E jam është peshë në tokë. Gjoj, ashtë oksori.
I know. Sa bukur që e thot Rubi, space bomb. Space bomb. Or space pra hapsira, bomb hapsire. E kemi të, po, jemi live. Live. Kena menu mirë këto punë. Tu në Why Not, ne folëm pak për marrëdhënien tënde me Markun, që të qetëson dhe që jeni një balancë perfekte. Po, dhe ma caron shumë, sa vash pak, nga që jena në televizor, s'do themi gjërat vetëm të mirat. Ha, më zemër. Unë jam pak natyre ekstremiste, Roza. Dhe të them të drejten, acarohem shumë shpejt. Po ka lezet. Po, normalisht... Jetë neutrale, jetë monotone. Fundi është gjithmonë pozitiv, deri tani të pakën. Shqyr. Se unë, si që kam deklaruar, gjithandej s'ma i përgjësi sa më zgjasin marrëdhëniet. Deri tani jam shumë e lumtur. Shqyr o Zot. Flasim prapë. Dua. Ndërkohë kemi dhe foto të bukura nga Dasma. E kam bëku qef këtë Dasëm. Dasëm e bukur, shumë, luku jot fantastik. Mua pse s'mftove? Po, të them të drejtë, Roza, se ma kanë bërë shumë njerëz të pyetje, po unë ftova shumë pak dhe miq të ngushtë, sepse Marku kishte aq shumë të ftuar. Ne hoqëm një 200 veta nga të Markut, që të bënim një Dasëm normale, sepse pasaj do quajmë ting. Edhe u përpoqa që të zgjidhja njerëzit që kanë patur më shumë afrimitet, më... Po. Persona cilët vërtet u a kisha, jo detyrim, përveç kënaqësis, mora dhe persona të cilët vërtet ju kisha një farë, jo bërë, se shumë shumë tut, po i detyrohesha deri diku, as detyrim, as di si ta shpreh, po që realisht ishte shumë e ngushtë nga ana ime. Dasma ka qenë super e bukur, realisht, edhe ne na ka pëlqyer shumë. Faleminderit. Dhe fustani jot i nusëris me atë ripin... Po, e ka stiluar motra ime, Reda. Ishte diçka ndryshe. Dhe ti je veçantë dhe si nuse, dole nuse e veçantë. Unë ja dedikova gjyshes këtë daljen time, gjyshes dhe babit, pa tjetër, sepse kishte vetëm një vit që babi më ishte nda nga jeta, duke qenë se dihet sa pik dopë të kam unë babin, edhe për gjitha traditat malësore që ajin është përpjekur që nga gjyshjat na i trashgoj edhe ne, kisha vërtet dëshirë që të dilja me një identitet timin, me një identitet, sepse në fund ditës, ja dhe Ministria Margariti që e futi në UNESCO, dhe thash pas kam patur të drejt që kam dashuru gjithmonë gjubletën. Knaqen ta banda mi, ua qëfar atmosfere japin. Djemë të janë të papar, dhe do nga përshëndesim me një këngë, pse jo? Djemë a boni gati, me ndoje një me njëri tjetëri një këngë, duke qënë se po impresionohet shumë edhe Rudina. Ne këtë qef kemi o shpirë, atë përqenë, gati janë qunat. Shumë. Dhe ndërkohë flasim pak bashkë për marrëdhënien e Markut me vajzën, me Viki, Viktoria Akulloria që shkruan gjithandej dhe vërtet një akullore e mirë. Po, të them drejtën nuk do ndalesha shumë, sepse unë e shohë si normale, duke qenë që ka 3 vjetë e gjysëm që jetojnë bashkë, edhe pa tjetër që është i marrëdhënie normale, tashmë janë shumë shokë me njëri tjetrin, nuk flenë pa përshafu njëri tjetrin e tjerë tjerë. Imagina! Po, kjo ka ardhur shumë gradualisht, Roza. Ka ardhur, Viki në fillim nuk afron asnjëri, ashtu edhe Marko, në fillim kishte, nuk i afroj shumë. Fmi ndrojtu, po edhe marrëdhënie pak delikate. Pikërisht, nga që është marrëdhënie delikate, se cili mori hapsirën edhe kohën e dur për të patur një, sidomos Viki, pa tjetër. Edhe sot janë... Ndërko sot nuk flej gjumë pa përshafuar Marku. Jo, nuk ndodhë. Ndodhë që Marku këthehet vjen në shpi nga Kormeo, nga restoranti, vjen në shpi, takon Vikin që të flej Viki, pasaj del prapë, kur ka punë. Këthehet prapë. Qëpar marrëdhënie? Rozë, si për Marku, në ashtu dhe për mua, fëmijët e Markut, nuk... Se di që atë them, kur them fëmijët e Markut vje mësiklet, sepse ata janë fëmijët e mi, janë gjithë fëmijët tanë, dhe me thënë nuk, është një familje krejtë normale dhe krejtë e vërtet, dhe me thënë nuk, prandaj nuk më vjen të anënvizoj një marrëdhënie ose një tjetër pak më shumë, se jemi
Gjithë. Çfarë thot Viktoria për shembull për fëmijët e Markut? Më tregoi çik Po, ka ardhur Mara dje nga Parisi, se ai ishte në Paris. Mara e madhja jon jeton në Amerikë. Shkollohet atje dhe edhe punon. Ishte disa ditë në Paris dhe erdhi në Shqipëri tani. Viktoria nuk flinte nga gëzimi, nuk flinte dhe mendonte gjatë gjithë kohës çfarë do i dhuroj Marës. Është shumë marrëdhënie fantastike. Është lidhja zakonisht edhe Erta që i tha, "Ha mi Viki, më harrove mua." Nuk e përgjithë. Ato janë të rritura edhe nuk kam fjalë ta përshkruaj, edhe nuk e di se sa mirë njohse dhe falënderuese jam jo vetëm gocave tona, po edhe sigurisht Zotit që ka një marrëdhënie të tillë. Do të thënë që gjoja më e mirë. Gjoja më e mirë. Dhe në fakt për vajzat e ëmbla, për fëmijët e ëmbël dhe për këtë bisedë kaq të ëmbël që folë për familje, nuk them ta procedoj me ëmbëlsirat e Mona Mur. Si mendon ti e dashur? Po si dush, o goca prishun ty për ëmbëlsira kush? Çokoladat e Mona Mur janë të preferuara tona. Janë me mbushje brenda, kështu që urdhë zgjidh kush të pëlqen. Kush më intrigon kjo? Në përgjithësi të gjithë kanë marrë atë zemrën e kuqe. Jo. Po, më pëlqen që jenë ndryshe. E shef Rudina Dembasa që jenë ndryshe. Okay. Edhe në gjërat më të vogla. Dhe ndërkohë që ne... Do një tjetër? Edhe shumë e freskët. Po, po, janë marrë sot në mëngjes. Kutia është e jotja e dashur. Do me thënë ma hëngre një? Na, na falë, na falë, na falë. Ok, mirë. Super e mirë. Ndërkohë që ne shijojmë çokoladat e Mona Mur Banda, do na përshëndesni me një këngë, lutem. Rudina. Yeah. Kjo është për ty. Faleminderit shumë. Edhe bukra është që këtë këngë çunat nuk e ka luajtur më parë në Why Not. Me sa mbaj mendun? Se kemi bërë këtë këngën? Kemi dhe 170 tira pa bërë. Pa bërë. Nuk qënë ka fare nga Korça. Nuk është fare nga Korça. Fare nuk qënë ke Korça. Kolonjar. Kolonjar. Më falë, ju nga Erseka si queni? Kolonjar. A, tha se Erseks. Apo jo, jo. Jo? Ok. Jo. Rud, kalojmë në një lojë tonën që ka të bëjë shumë me aftësitë aktoriale, edhe normalisht kur folëm me produksionin që do kemi Rudina Dembacaj në studio, ishim të gjithë si skuadër dakord që të bëni me ty lojën e telefonit. Bëni gati për lojën e telefonit në Why Not. Ty të dëgjoja dhe zari tanë të ngro prane doja se fsheja lumë të rinë dhe në qasë të tashtë të tua dhe ka në tokë të kështë do njeri. Jo vetëm që rinë. Komplet studioja është dekori i Geraldina Spoza. Është e kemi dashuri. Atëre, lojën e di. Pa. Roza, të merë një kompani makinash në telefon dhe thot.
Roza, kemi parë që jemi një makinë Blue Forestrat, ne po bëjmë një promocion për makinat tona. Vetura, kuptoj që është me 0 km, je interesuar të lësh makinën time të marrësh një nga këto? Kujt një sekundë, se po bëj telefoni zemrës. Ai tjerë kush është na çmenën? Na çmenën, nuk e di. Alo. Po? O, përshëndetje. Ka një makinash. O. Po urdhoni. Po çato. A? Po. A makina e re? Po e kam parë reklamën. Ai keni sjell në Shqipëri? Fantastike. Aha. A duhet të lë makinën time? Po, pyetja ime parë, a është 6000 benzine? Se unë nuk e ul këtë sum, nëse s'është 6000 benzine se doli në rrugë. Çe dom. S'ka problem. S'ka të shqap. Ule, ule. Ta ulim, e ulim, e ulim, nuk ka problem, e ulim, se jam një shoqën time dhe i bëjmë rrugët bashkë gjithmonë. Naftet lutem, se është rriti qik të shmimi, vla, e di veti. Po mirë, jo, jo, dy vënd që e du, se s'do bëj taksi nuk për shoqën, mundi qik tu, mundi qik aty, dy vënd që të lutem, tek derë. Po, po falim derit, po mund flasim, negociojmë, falim derit. Shqyru që ulej që gjashmish benzine që do gotë? Jo, e dipse se ne themi why not-i është bëndë si AMG gjashmish benzine që të rejzë varë, kështë që vend një ripin e sigurimi. Po është why not-i, ti jenë why not ma atë shpecile, kur dalësh në rrugë ulej që i klutën. Merë që këto makinën e këtyre. Okej. Kjo po më pëlqeka shumë kjo situata që qeka për Rudinën. Rud, të mërë në telefon produksioni i Big Brother VIP 2. Dhe të thot, flasim për Shqiprin. Pa. Hej, Rudina, përshëndetit për zemër ta Big Brother VIP 2 Albania, fillon së shpejti dhe në dëshojmë të të bëjmë ftesë që të jesh një nga konkurentet e këti sezoni. Na duhet përgjigja juaj sa më parë, për detajet të flasim nga afer. Ti si do përgjigjesh? Alo? Po, po. A, jo, jam Rudina Dembacaj, mos po kërkon Rudina Gjungën, ose Rudina Magjistarin, ose Rudina Ajdarin. Mua. Ore, keni pyt mirë aty se do të heqin nga puna. Jo, mërë bret, vazhdo punën ti, zbët fjallë, jo, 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 jo. Mos bjerë në sy që më ke ramu. Që më ke marrë në telefon, dhe më thënë. Mos se përmend fare emrin se do lesh kalamajt pa bukë. Je madhe. Se bëj shaka. Nuk diskutoj që bëj shaka, po që... Sensi pa jo është, aktrimi është, ajo është ideja dhe nga ana jone, dhe aktron bukur, Rudina Dembaca, e lezeq për shumë. Atër, e situata që duhet ma lezosh të luar. Do i qëndrojmë kësaj, se më pëlqeu shumë, që e mbylla unë kompanin e intimos me ty, por të bje telefonit të thotë, përshëndetje Roza, jemi kompania që kemi kontrat bashkë. Përveç të je dashur Roza, na duhen dy shoqe të jenë, dy shoqe të tua të jenë pjesë e promocionit. Ose dhe nëse nuk i ke shoqe, mjafton të jenë vajzat e ekranit. O, edhe... Zgjidh dy të lutem, nasuj dy emra. O, Rud, nuk e di se qatë të brëndës është do vesh për atjemi, po më pëlqeu skenografia e që ishte ndarë. Po si do që ti vesh është do dalë është ju, po hapja si të shkreti, se në shkurdoj. Alo? Po, po, si e? Po, ja, duke u bërgati jemi, po, me Rudinën jam. Jo, jo, nuk, i lutëm mos na vononi shumë, se kam nëzitim Rudi. Edhe unë duhet kam punët e mija. O, do duhet në dy goca? Do jenë në të njëtën foto me mua, apo do jenë veç, se ka të bëj shumë kjo? Pa ti, nuk asociojemi do të me do këtë do. Më vjen keqë. Atër, a, nëse do jenë në foto me mua, atërë, dy goca që e kanë shumë naltë, janë dhe gocat e ekranit, është Mikela Pupa, dhe sugjeroja, edhe Efi, Efi dhe edhe, si janë dhe shoqë ato dyja, kanë qënë të përputhen. Po janë dhe goca shumë të mira. Po, po. Po, po, janë shumë fotogenike, i kam i kesha. Jam e bindur që të lira janë, se mbra pa, e kam lënë që do hajë sushi.
Kështu që ja diskutoj. Ah, dhe dua përqindje. Me që po t'i sjellun. Business is business, my friend. Faleminderit shumë. Ja, ja, u bërë edhe i nderë shoqeve, bravo. Po dhe shi, do mli qik tu, qik tu, do paguj rogën me në gjerë, sot do bëju më bërë. O, zot. Okej, sa statuja isha gati për të thënë. Situata. Situata e fundit në lojnë e telefonit. Rudina, të merë në telefon një shoqe, ndërko ti po sistemon atmosferën festive në lokalin tënë, dhe ajo të thotë në telefon. Rudina, që më panë sytë? Pash Markun po fliste me një bjonde, nuk e di se sa po fliste, po ndejtë në gjatë duke folur. Ti si do i përgjigjesh? Pa, hami, fol shpejt se vdi që e me kokë për pjetu pa drita. Nga nga dhe ca dzidza në surat, ti janë bosi karnavale. Ha, me qami? Me bjonde? E në plasit rapi. Që është për të bërë, do bëhet. Po e ka pas ashu, do dali dhe do veja ndi nga ka arë. Në po se ka pas ashu, do e ketë këshu. Atë maroj punë, në të lutëm se kam i mi punë sot, poqë. Edhe hajde në anima. Kjo ishte loja e telefonit në Why Not me Rudina dhe Pasaj. Thank you, thank you, thank you. Allo, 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 tu te dejoia. Besan tan te go, tan et joia. Se che allon tu li, men a chance to dash to do ha. Ve go to, te sto nieri. Hello, hello, hello. Tani në Why Not jemi drejt mbylljes edhe kemi menduar Rud për ty të bëjmë një food challenge. Ti ke ardhë dhe të tja në studion tonë, që me Visja nuk cenaj në sezonin e parë para 6 viteve që keni bërë lojnë 5 sekonda, lojnë e kam bërë se kam bërë kur i ke bërë mbrapa, të gjitha lojrat e lojrave që janë këtu standarte dhe klasike i kemi kaluar bashkë, kështu që kam dëshirë këtë ratë të bëjmë një food challenge në Why Not. Roza, kështu që welcome. Në Why Not, normalisht të përballosh gjërat të çmendura duhet të jesh i karikuar pa tjetër me pije energjike. Kështu që ne të gjithë këtu si jemi, si stafi Why Not, pim këtë pije energjike e cila është originale nga Holanda. Urdhoi nderuar, e kemi të nevojshme të gjithë, sepse ky emision është goxha intensiv. A, ashtu, Rudit po ja jap vetë personalisht, gjithashtu dhe një për vetën time. Si së të dhash, mo, Klevin e kemi lupësin e grupit tonë. Klevi, përshëndet Klevi, se po thonë skuadra. E kemi e këtë pi energjike, po e di shumë mirë. Të lutemi ndëruar, e doja hapësh pak dhe rozës pijesh, sepse... Pikërish! Në prova, në emision, gjithandej ne pim pijen energjike që është originale nga Holanda dhe bëhemi gati gjithmonë për Why Not. Cheers, gëzuar! Loaded with energy! Ja ku jemi në sofrën e Kormeum, unë edhe Rudina Dëmbacaj, kemi disa pjata shumë të shishme. Rudinën sot e ka shoqëruar zoti Arber. Po, Arber është shefi salës. A, përshëndetje Arber, faleminderit shumë. Është nga të parët që në konkur është hapur Kormeu. O, besnik. Po. Më vjen shumë mirë. Do një koment për shefe Rudinën, ke? Jo, jo, se do thot gjërat mira, do duke mi kësho si shërbet të gjithë. A, po në i gjithë këshu të keqe, keqe, do me thënë? Në i vrejtja. Po kur bëhet në jërë me nervra? Shumë rrallë. O jeta ime.
Po kjo është lezeti joto jeta ime, po s'quhet ndryshe. A, pa, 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 pa. Atëre, mua po më shkon goja lëngë për këto perimet këtu në radhë parë. Tani të kërkoj ndjesë, se unë e di që je kundër... je shumë animaliste për të ngrënë mish, me gjitha të, unë u përpoqja të sjellë, të përzgjedh, diçka... Këto janë specialitetet tona, Roza, kjo është Shqipëria, e ham të gjithë mishin, të kërkoj ndjesë. E han rita ja ime e para, që kur të shofi këtë emisioni... Ja ku ke speca, patëllxhan, kungull, buk, gjall, pullinj... Ja, ke plot, ka karota këtu. Për shembull, kur vin tek Kormeo klientë, si funksionon, çfarë po sisin më shumë? Jan tek mishi. Te specialiteti mishit. Kormeo ka disa, është mediterran si kuzhinë, po është shumë pjesë e kuzhinës italiane, është brenda restorantit ton, sigurisht pastat janë patjetër janë përditshme. Fiorentina e stazhonuar, që ne e stazhonojmë vetë, është një nga specialitetet tona, roleja e lepurit, detajet të në isharoj arbrit, tani se i shpjegon më bukur pjatët. Pa. Ati, do vazhdojmë me mirësardin tonë, që është buka e shtëpis, ku kemi grisini, buk normalit dhe buka që është me fara luledini dhe fara kungurit. Kush është më e mira? Buk BMW, kjo është pak pikante kjo grisini. A kapim këtë? Kjo është? Jo, grisini është kjo. Grisini që janë në formë që buku. Oh, la la! Pëlqejnë pikantet? I love it. Edhe unë? Edhe pak nga ky gjalpi që është me erza? Gjalpi me erza. Dhe ullit tonë që anotokton të qytetit të Beratit. Pastaj arbur, që kemi? Në vazhdojmë me tartarin e viçit, ku ka dhe të kuqin e vezë që është pjekur me salsoje, buka e shtëpis për prabe thekur dhe djathi parmigiano që është 36 muaj i stazhënuar i qytetit të Parmës, regjina Italisë. Dhe speci i kuq pikant. Kur s'kisha dit me s'qaru kësho? Do më për Belulin, do më të jakë. Jakë zuar o armë. Më ditë, ju bëftë të mirë. Në këtë moment specifik, unë dua që ne tëftojmë në studio në Why Not, një të tretë, një tëftuar të tretë, i cili është i huaj, dhe aji do japi opinionin e ti për këto pjata të bukura specifike të Kormeo. Me shumë krejtësi. Djali vjen posaçërisht nga Brazili. Brazeo! Brazeo! Do me thënë, okej... Sa e lirë duhet jetë kafja atje? Sa atje bëhet? Unë vdes për kafe dhe kur ma vëndojnë kafe në lokalit dhe më vajtë edhe në Brazile morë. Po ta marë. Qëndronë. Kështu që... Me vërte, Brazili të këj botror humbi, por nuk ka problem, sepse ne kemi një super artist, që është edhe kitarist, që do vi këtu në studion tonë, dhe ja vlen të respektojmë të vi veç për 1 kilometër emër që ka. Ftojmë në studio Eklezio Ramos de Sosa! Shumë faleminderit. Shqip, unë jam shqiptar tani. Bravo, mirë se erdhe. I nderuar, mund të ulesh. Ti po e sjedere. Po sa vite ke në Shqipëri, Eklezio? Shumë vit, kam në totali 10, po nuk ishte vetëm këtu, edhe në Gjermani, në Italia. Po Shqipë është e vëndit timi tani, është shpjes timi. O, sa shqipë. Më vjen shumë mirë që je multilingual, se në fundit kështu duhet sot për sot. Dhe, Rudina, unë mendoj që pjatën kryesore, të cilën do e përshkruaj mjeshtër Arbri, ta thot edhe Eklezio në Portugalisht, po ta dëgjojmë një herë. Atje, kjo është Ala Fiorentina jonë, që është autoktonë në vendit tonë në Malcisë të Tiranës, ku ka dhe procesin e maturimit në 25 ditë. Është në dy proces gatimi, në pjatët dhe në furë. Ju bëftë mirë. Kome si di që kësto ka detë senjor Arbri, kome si di që në portuguese? Madurado. Madurado po 45 dias a carne. Foi madurado po 45 dias a Fiorentina. Madurado, do me thënë stazhonuar. Stazhonat, që maturua. Fiorentino është Fiorentino? Fiorentina është një emri italiane. Italiane thua Fiorentina, po ne kam ke një emri tjetë normalisht. Eklezio! Eklezio Ramos de Sosa ka avancuar shumë e Shqipën, ka dalë jashtë pritshmërive të mija. Pa vashë avashë. Unë mora për këthysin, more. Eshte shumë avështirë. Nga ambasada.
Eklezio, të lutem, a bën ta provosh? Do provoj, po. Edhe do e thuash reagimin tënd dhe dua portugalisht se si të duket Fiorentina. Po. Mamma mia! Dora, ku është Dora? Aeroplani. Mishi është një specialitet brazilian. Po. Dhe ne krijuam e barbecue. Edhe kafe. Kafe piti? Po. Edhe kafe, po, edhe mua pëlqen shumë mishi, gjithmonë unë në shtëpi për çefi, bon ushimi. Edhe kjo mishi është duke si që ka shumë punë. Nuk është një mishi që ti e bën një ditë, dy ditë punë. Ka nevojë për shumë punë, normalisht. Po, për ditë të tëra. Dhe unë ri këtu dhe zgjoj Eklezion që flet kaq mirë shqip. Po. Amazing. Faleminderit, faleminderit. Të lutem, a bën ta marrësh kitarën tënde? Dhe kur të provosh tartarën, ta përcjellësh me melodi se sa të pëlqen. Okay. Eklezio Ramos de Sosa më pëlqen shumë, thonjë të tu të lyer me manikyr të bardhë. Po, po ka manikyr të bardhë, po. Se vetëm tre, se më prishën e mërë se koncertën, prishë edhe unë vetë e more manikyr e futë, pëse nuk ishe një manikyr, edhe vetë e futu. Se kam nevoj për pi gitarë, po, klasike. Po, e kësho, unë gjithë jetë kësho unë, gjithë jetë. Edhe me këto qik, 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 gjithë jetë kësho unë. Me lim, me lim. Po, nuk kam problema kësho, pëse unë jam sikuru që më pëlqen femra. Po, kjo nuk kam problema për këto. Të pëlqen edhe tartari i mishit, i nderuar. Mere pirunin, mere pirunin, ta provosh. Prima, provoje. Dhe reagimin e dua live. Nga braziliani jon, ushimet nga kormeu. He, pa galinha rojão, pa galinha pupurão, quem tem, tem coração. Hoje é dia de sol, alegria. De boió é pro tiro verão. Le Po, Eklezio Ramos de Sosa. De Sosa, pa tjetër. Êshtë këngëtar në Shqipëri për i vitesh, ta është më të jeshtë shqiptar, pa shaportizimit të duaj, pëse vetëm Dua Lipa ta marri? Po, po, vetëm Dua Lipa jo, po. Eklezio, nga Kormeu, do provosh pjatën e fundit, që edhe pjata është speciale, të lutë e marbër, prezentoja pak, Të lutem marrë. Tu kemi rolen e lepur që është mbështjellur me pancet gizit, që është pjesa e faqes e gizit, e mbushur me karkalec dhe djath provalo, që është ai djathi i mosur. Me panceta. A thuaj, thuaj në portugalisht. Si, toicinho, panceta është toicinho. Toicinho. Toicinho com purê de batata, é purê, Që e pure? Jo, rolle. Rolle di coniglio. Rolle, rolle coniglio. Rolle nuk është një tradicion braziliane. Dhe do na e përcjellësh me melodi? Romantik. Romantik, provojë një. Provojë një. Brënda është me karkalec. Brënda është me karkalec? Po. Është një punë shumë serioze. Duke si është një artë. Artë, po. Duke si një artë. Si e shion e Klezio, si një këngë, si një poezi për shion. Shkryu në goja. Shkryu në goja. Shkryu në goja. Shkryu në goja. E po të jesh pjesë një restoranti që ka gatime kaq mira, shqyqyr, nuk është shëndoshur Rudina Dembacaj. E, ha, me pikatora onë. Ushimit të mirë nuk shëndosh. Ushimit të mirë, vetëm ushimit të keqë shëndosh. Shumë e vërtet. Melodi për këta, është sigurisht është një gjerë romantike, pëse është shumë që e shumë klasik, shumë high level. So, okay. For this we need something like bossa nova jazz. Okay. Olha que coisa mais linda, mas cheia de graça.
ela, menina que vem e que passa no doce balanço a caminho do mar. Mendoj se i shijuam pjatat e bukura, specialitetet e Kormeumit dhe jemi në mbyllje të emisionit dhe mbyllja është gjithmonë me desert. Arbër i nderuar, tani mund të përgatisësh Rudina e dashur. Kemi burlek, unë përbërë ka dhe pak portokall dhe vanilë në maqinë duhet mungoj. Nësa këtu kemi sheqerin kane, sheqeri kuq, do ta djegim me flak. Do ta shoqërojmë dhe me pak gliko portokall. Okej. Brulea është klasike. Ju bëftë mirë. Faleminderit shumë. Atëre. Sa i lumtur jam. Okej, këtë do e provoj dhe unë. Thank you Arbër. Faleminderit shumë Arbër. Eklezi e parë. Jo, jo, ti i ftuar, vjen keq, i ftuar, je i jashtëm. Se zihesh me shqiptar për këto gjëra pastaj. E bëresh kuqe unë, jo, pse unë jam zeze. Po, me vetë Brande unë jam shkuqe. O Zot. Për ëmbëlsirën që provuam këtu në Why Not, nga Kormeum me Rudina Dembacaj, të lutem, do e shoqërosh me muzikë? Po, patjetër. Shumë faleminderit. Faleminderit. Faleminderit ty, Eklezio. Kalofshë sa